Këngëtarja me fan botërore, Rita Ora, është ylli mbrëmjes së sontme në koncertin në sheshin Skënderbej në Tiranë. Më shumë mundësi nga koncerti nga sjell kolegja nga RTSH-ja Magdalena Alla. Përshëndetje Magdalena nga RTK-ja. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Tirana, nga sheshi Skënderbej, ku për pak minuta nis koncerti popstarit shqiptare britanike Rita Ora. Koncerti i tretë i saj në Shqipëri, i dyti në sheshin Skënderbej. Një koncert që është tërësisht falas për gjithë shqiptarët që kanë dëshirë të ndjekin dhe në fakt po mbledhet të shumë, siç e shikoni, nëse duket nga pamja që mund t'i ofrojë, sheshi po mbushet, radhët e para janë zënë, por dhe shumë të tjerë janë ulur në bordurat e sheshit, në kafet e quajtura kafet e operas, dhe po ndjekin nga duke pirë diçka, këtë mbrëmje të madhe, në fakt është një koncert i rrallë. Rita Ora sot paradite ka bërë provat e fundit, ka dhe me një konferencë për shtypër mediat, ku këtë koncert ja ka dedikuar të drejtave të grave. Është përlotur duke kujtuar rastin e vdimshëm që tronditi jo vetëm Kosovën, por edhe Shqipërinë e gjithë shqiptare të përdhunimit të një vajze të mitur, dhe ka bërë thirrje që të rrisin fëmijë, të edukojnë fëmijë, që respektojnë të drejtat e grave, të rrisin fëmijë të denjë për shoqërinë, dhe në respekt të dignitetit njerëzor. Rita njëkohësisht ka pasur të ditë edhe takime me nxënësit e liceut artistik dhe ka dhënë mesazhe shumë frymëzuese se si ata mund të ecin përpara duke dhënë modelin e saj frymëzues për të zgjedhur se çfarë duan të bëjnë në jetë, të përqendrohen tek ajo që duan të bëjnë, të vënë shumë punë dhe durim dhe mund t'ia dalin siç ajo ja ka dalë. Këtë koncert të Rita ja ka dedikuar të drejtave të grave, ka ftuar vetëm këngëtare gra sot, Ronela Jatin, Kidën, por ja ka dedikuar edhe vëllazërimit, gjithë shqiptarëve, bashkimit të tyre, si shqiptarët Shqipërisë dhe shqiptarët Kosovës dhe në gjithë trojet ku ata ndodhen. Jeni në çaste emocionuese, ka një publik të panumër në Tiranë sot, kanë parë shumë turistë, media huaja, ja u po lëviz pak kamerën e telefonit tim që ju mund shikoni pak atmosfera në Tiranë. Ju përshëndesim shumë nga Tirana të gjithë shqiptarët në Kosovë. Ju duam shumë. Keni ndjerë një rrugë të madhe si Rita Ora, si Dua Lipa, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Magdalena, të falenderoj shumë për këtë informacion dhe të ftoj që së bashku si dhe shikuesit të ndjekim deklaratën e Rita Orës në konferencën e sotme. I think it's really important. Pa ko më para jo që ndodhi në Kosovë na bëri të kujtojmë se sa e rëndësishme është të kemi një fokus në këto çështje të rëndësishme dhe sa e rëndësishme është të punojmë me fëmijët që këto mos të përsëriten. Shpresoj që prindrit dhe ardhmja e vendit tonë të ndryshojë dhe ndihmoj gratë dhe bashkë me burrat të mësojnë për të drejtat e barabarta. Ju dërgoj gjithë respektin dhe dashurinë familjes së 11 vjeçares.